Përshëndetje, dëgjohem, besoj? Ok, atëherë uh, unë jam Elvira, uh, bashkë do, uh, do zhvillojmë sesionin e Microsoft Power Platform, ku këtu do të përshijet Power Apps, Power Automate dhe Microsoft Dataverse. Këto janë modulet që do të zhvillojmë. E uh, së pari ju falenderoj që keni ardhur sot dhe keni marrë pjesë në këtë workshop. Shpresoj që të ju e dukur interesant. Ky është sesioni i fundit për sot. E di që jeni të lodhur, por uh, ju falenderoj shumë që keni marrë pjesë edhe që keni shfaqur interes. Atëher pa humbur kohë Uh, Le fillojmë me me prezantimin. Gjithashtu nëse keni pyetje ose paqartësi, mund të më ndaloni në çdo moment, ë uh, ose diçka që doni të shtoni ose të pyesni. Kohën e kemi shumë të limituar, kështu që do mundohemi ta uh, ta zhvillojmë pra sesionin sa më shpejt jetë e mundur edhe që ti përshtatemi kohës. Atëherë, ë uh, fillojmë pa humbur kohë, të bëjmë një hyrje tek Power Automate dhe Cloud Plus paka shumë ju futët në, po themi, në rrugën e Power Automate, sepse uh, ju vetë kryuat një, një, po themi, kryuat një app, po themi, uh, më qartë, dhe arritët të, të atestonit ose uh, të futenit të... Oh, për shëndetje... Uh, arritët pra të, fut, të futeni dhe të kryoni vet një app dhe të, të paka shumë të mësoni rrugën se si uh, bëhet pra lidhja ndërmjet tabelave, komponentët e tjerë, si funksionon sintaksa e, uh, uh, e e si funksionon sintaksa në uh, pra në Power Automate dhe komponentë të tjerë. Uh, një moment. Ë, uh, do kërkoja pak qetësi. Faleminderit. Atëherë, uh, çfarë është Power Automate? Ë, uh, pra Power automate është një servis i cili uh, qëfar bën, automatizon uh, workflowet të ndryshëm, uh, po themi për gjatë uh, apeve dhe serviseve të ndryshme. Workflowet besoj si koncept uh, i keni dëgjuar dhe e dini paga shumë se për qëfar shërben, pra uh, janë disa proceset të caktuara që që nga hynë në punë për të për të bërë diçka në mënyrë të automatizuar, pra pa u bërë në mënyrë mekanike, por e automatizojnë procesin, më falni, në mënyrë që ai të ekzekutohet në një kohë më të shpejtë dhe normalisht është më efektiv. Atëherë, çfarë bën Power Automate? Funksionet e tij janë që bën lidhjen e të dhënave dhe sistemit që ne jemi duke përdorur, krijon workflow-e duke përdor triggera dhe action-a të cilat uh, nuk kanë nevoj për të përdoru kode apo skriptet të ndryshme, që kjo gjë do më thënë konsiderojt uh, mjaft, uh, po themi, mjaft e përstashme dhe për personat që nuk janë shumë të zhvilluar nga ana e programimit, pra që nuk kanë një eksperiencë shumë të madhe në programim. Uh, gjithashtu, me Power Automate do më thënë, mund të editojmë flow-e në web, por gjithashtu dhe në mobile, dhe ndërko mund të aprovojmë kërkesa ose ti menagjojmë për sëri dhe në web dhe në mobile. Uh, Qëfar janë, uh, po themi disa nga skenare ndryshme në të cilat mund të na duhet pra që na hy në pun power automati, pra futemi në pjesën e jetës reale, ku ne na, na hy në pun power automati. Atëherë mund kemi për shumbo këto skenare, ku kemi uh, kërkesa, për, ose po themi kërkesa për, për approval ose aprovim, uh, për gjatë vendeve pra përgjat data store ku është vendi ku ruhen të dhëna të ndryshme të ndryshme dhe serviseve. Mund të kemi gjithashtu dhe procese të cilat mund të ekzekutohen për shembull në mënyrë të vazhdueshme, siç është rasti i përmendur uh, për pjesën e expire all record over 7 days. Atëherë, dhe kështu shumë të tjera si këto. Tani, kush është mënyra se si, si do duket një cloud flow? Nga ana praktike, cilat janë po themi disa komponentë kryesorë? Siç e shikoni këtu, kemi disa stepe. Fillimisht është triggeri. Çfarë është triggeri? Çfarë nënkupton? Triggeri nënkupton ajo çfarë duhet flow-ut për për të funksionuar. Pra, po themi duhet të ndodhë një event i caktuar i cili të shkaktojë flow-n pra që të që uh, të vazhdoj punën ose procesin. Dhe më pas kemi actionat e kështë në ndryshëm të cilët vazhdojmë pra punën për, për shëllimi që ne duam. Uh, dy komponentët kërësorë, si që thash, uh, është triggeri dhe actionat. Letë kalëm slajdin, sepse e për mënda këtë gjë. Uh, Qëfar nga mundëson tjetër uh, pra në, përmjet Power Automate duke përdoru Cloud Flows, ne kemi mundësi që të përdorim dhe konektor të ndryshëm, si që shikoni kemi shumë konektor, Pra, kjo gjë është tepër, për, do më thënë, e favorshme, sepse shikoni se qa mund të përdorim, mund të përdorim SharePoint, mund të përdorim Google Drive, mund të përdorim, uh, po themi, Bing maps uh, MailChimp, ka shumë shumë kon konektor që ne mund të lidhemi pra me sisteme të ndryshme, uh, pra mund lidhemi me Power Automatin duke përdorur këto uh, duke përdorur dhe këto konektorë të kemi akses te të dhënat e tjera. Pra mund të aksesojmë të dhënat duke përdor këto lloj konektorësh. Ë uh, tjetër, ë uh, kemi uh, karakteristikat e uh, automated flows. Atëherë, qëfar janë automated flows? Janë flowe që ekzekutohen normalisht në mënyrë automatike dhe hapat ose po themi disa nga veqorite këtyre floweve janë që se pari ato gjithmonë fillojnë me një event ose një trigger, si që përmënda, më parë, Uh, duhet një event që të ndodhi në mënyrë uh, që ky flow për, sh shembull të ekzekutohet, pra duhet po marr rastin si një shembull uh, shumë të thjesht, duhet që të shtohet një rresht në databaz, po themi ose të futet një rresht në sistem, të regjistrohet një user, në mënyrë që ky flow që do triggerohet ose do thërritet, pra të ketë mundësi që uh, të thritet pasi të jetë krijuar po themi ky rekordin databaz ose ky regjistrimi që ka bërë useri. Uh, Karakteristikë tjetër është që mund të performoj, pra flow mund të performoj një numër të caktuar action ashtë, vare do më thënë, se kushë është qëllimi gjithmon, ka mund të ketë, uh, uh, pra conditional logics janë disa kushte që ne i vendosim Uh, në varësi të po themi, nëse po bëj diçka, nëse jo bëj diçka tjetër, pra varet gjithmonë se si uh, pra është logjika e flow Dhe përveç kësaj ka edhe një veçori tjetër që mund të thrasë dhe workflow-e të tjerë. Pra nuk limitohet me kaq. Tani, qëfar mund të bëjnë një business process flow? U besoj që nga sesionet e më pashme, keni par paka shumë se qëfar është një business process flow, i cili uh, është i përbërë nga ato stage-et, Nëse e kujtoni, nuk e din që e bët me emë një shëmbull, pra uh, janë stajgjet e pash në screen, pra ndaj po them që sepse e pash edhe vetë kërë e shpjegoj, Uh, pra, është pra një business process flow, është i përbër nga disa stajgje të caktuara, në të cilat, useri për shëmbull mund të performoj, në basë disa stepeve mund të performoj disa uh, veprimet të caktuara. Uh, në gjdo stage normalisht uh, meren të dhëna nga useri, uh, i cili uh, ka plotësuar disa fusha edhe bën next, e keni parasysh kur plotësoni një form të caktuar dhe vazhdoni pas taj next, pra është me stage e jep next, next, gjithmonë dhe normalisht aty ruen dhe dhëna që ju në gjdo stage vendosni, pra e thënë më qartë. Uh, përveç kësaj kemi edhe uh, kryimin e brendqeve, uh, pra, uh, logjikave pra në formën e brancheve të ndryshme, sepse uh, business process flow këtë ka, domethënë si këtë ka si qëllim, që nëpërmjet uh, po themi përgjigjeve që janë dhënë në stage e parë e zëm, kontrollon uh, në bazë të këtyre përgjigjeve mund të ketë për shembull uh, fusha që mund të shfaqë në stage e dytë etj etj. Pra varet, është është uh, shumë e larmishme uh, zgjedhja. Uh, Atëherë Qëfar uh, kemi tjetër uh, pra Uh, si mund të apërdorim Power Automate-in, uh, SharePoint-in dhe OneDrive-in, pra si mund t'i integroj. Atëherë, uh, në momentin që krijojmë një flow, uh, uh, atëherë, në momentin që ne krijojmë një flow, uh, mundet që këj uh, butoni float të, uh, po themi, të nashfashecë, të na shfaqet tek listat dhe uh, document libraries. Dhe në këtë uh, në këtë rast domethënë ne kemi dy state ose dy gjendje për butonin. Uh, në rastin kur ne uh, kemi një fail të selektuar dhe në rastin kur nuk e kemi selektuar uh, failin. Çfarë ndodh kur ne kemi selektuar një fail? Bëhet fjalë për po flasim për SharePoint-in ose OneDrive-in, varet se ku uh, kemi, pra varet se ku ne zgjedhim, ta selektojmë të fajl, Kur ne kemi selektuar fajlin in mund, mundet që ne të kryojmë flow-e manuale, pra jo, të, jo auto, në mënyrë automatike, por manuale, që ekzekutohet vetëm në atë file që ne kemi selektuar. Dhe gjithashtu, ndërsa për file për, ndërsa për pjesën që ne nuk e kemi të selektuar këtë fajl, Atëher uh, flowet që ne mund të krijojmë duhet të ranohen në background, pra nuk mund të krijojmë flowe që të uh, ranohen manualisht. Pra, uh, na jepet mundësia që të krijojmë pra këto flowe që ranohen në background. Ë uh, tjetër kemi gjithashtu edhe lidhjen e Microsoft Power Automate me Tims-in në të cilin mund të integrojmë dhe me thënë Power Automate në Teams dhe në këto mënyrë mund të kemi akses tek flowet pra personal, personal flows, mund të kryojmë flowet të ndryshme, shikoni shëmbullin më poshtë, këtu kur është bërë lidhja Power Automate dhe team, Microsoft Teams, si që shikoni, ka përdor një konektor, një moment se e kalova shumë shpejt, këvalli, Ok? Uh, këtu është përdorur pra është integruar uh, Microsoft Teams në Power Automate, të kjo flow që shikoni në, uh, në imajë. Atër, qëfar ndodhë nëse ne duham të bëjmë share një flow? Sigurisht që flow mund të bëhet share dhe gjithashtu të jep mundësin që disa persona në të një të nko mund ta kemë pra, në, pra mund tjetë owner i flow flowtë. Kështu që si mundet që ne ta bëjmë share, mjafton të përdorim butonin, do t'ju atregoj uh, konkretisht një flow, do t'a ekzekutojmë, dhe do t'ju tregoj dhe butonat dhe gjithë ato uh, pjesët për bërse, me ashtë sa do mundemi. Dhe këtë butonit do më thënë do t'a japja uh, mundësin që ne t'i bëjmë share uh, për gjatë, uh, gjat, uh, gjithë organizationit, pra kundodhemi. Kemi pra dhe pjesën e approvals, për persona që ne duham të marim pjesë në këtë flow, pa ditur, do më thënë, without knowing it's a flow, pra thjesht mi afton që uh, të përdorim për approvals. Fiber share. Uh, Atëher, uh, power automate dhe mobile devices. Atëher, këtu, uh, qëfar mund të bëjmë, më shë ne mund të kryojmë, uh, pra në lidhje me mobile atë dhe, dhe din që ofse më gjoni. Okej. Okay. Uh, gjithmonë e uh, gjith uh, uh, gjithmonë Power Automate ju jep mundësi që ju të bëni pra workless and do, uh, do more from anywhere, do të thotë që ju jep mundësi nëpërmjet mobilit që ju të keni akses për të krijuar flowe të ndryshme, për të vendosur uh, butona pra të ndryshëm, për t'i përdorur ato, për t'i për përdorur sipas qëllimeve specifike që ju keni, për të monitoruar aktivitetin e floweve, pra shikoni sa e larmishme është kjo pjesa që ju jep Power Automate pa u munduar shumë, pra pa bërë shumë kod, uh, pa bërë kod, do me thëmë, sepse nuk ndoshta uh, këtë gjë e vutë të reshë, nuk kishtë të nevoj, vetëm një pjesë e sintaksës që ju përdorët për të, për të vendosur, po themi, të api juaj, ose disa uh, reshta shumë të vegjël me atë sintaksën e kodit që vendosët, por kjo nuk është, po themi, kodi mirë fil që të kodosh edhe të futesh të bëshdo gjë, do me thëmë, në mënyrë mekanike. Kjo është është komplet automatizuar dhe ti ke mundësi që ti në në çdo kohë domethën të automatizosh një proces. Uh, Atëherë sharing of flow e pam. Shkojmë tani për Power Automate Mobile App. Tani, uh, qëfar janë Power Automate Mobile App? Uh, këto mund të përdoren uh, për të marë notifications të ndryshëm, që ofse ne për shumbu e vendosim uh, pra kushti në flow që uh, ky, kusht të jetë do më thënë uh, për të marrë një noti notification të caktuar në momentin që ose kemi një update nga nga një sistem ose nga diçka që ti për shembull do të marrësh, do azurnuar, gjithkos, të jesh i azhurnuar gjithkohës, mund ta përdorësh domethën këtë shërbim push notifications që është për mobile app-et. Mund të shikoni gjithashtu edhe aktivitetin për mënyrën kur se si janë ranuar flow-et me detaje, normalisht sepse keni mundësi të shikoni detajet të ndryshme. Dhe Uh, tjetër mund shikoni pra menaxhimi në approvals ose uh, edhe butonat e float. Atëherë, këto janë disa nga templetet që mund të përdorin userat për të, po themi për të hyrë ose për të bërë pjesë e Power Automate-it, varet domethënë se si e filloni. Këto janë thjesht për t'ju ndihmuar. Ok, kush janë këto template që përdoren më shumë? Për shembull, janë më highly recommended. Ë uh, është template-i që shikoni get a push notification with updates from Power Automate blog. Çfarë bën ky? Thjesht uh, uh, sjell një notification në momentin që ka update nga Power Automate blog, pra është e automatizuar që të vjen direkt domethënë notification në momentin që bëhet një update. Atëherë, si të futemi pra në Power Automate, si të logohemi, shumë e thjesht, mi afton të ndjekim linku në Power Automate, që unë sa për e hoqa, uh, pik Microsoft.com, dhe këtu, si që shikoni, është me stepe, normalisht, uh, si të futemi është uh, duke ndjekur hapat, fillimisht do shkojmë tek My Flows, si që shikoni uh, këtu ku unë jam duke orientuar mausin, hapi parë është tek My Flows, më pas uh, mund të shikojmë këtu mund të shikojmë do më thënë flow live, tani do më thënë do të tregoj regoj dhe shumë bullin e flowt, shumë shkur, do përpishem. Atër, këtu jam futur tek cloud flows, dhe këtu kemi një flow në të cilin, në qëfar kemi bërë. Kemi bërë të mundur që të automatizojmë të gjithë procesin, në të cilin ju jeni registruar. Pra, qëfar ndodhë kur juve ju, ju është dërguar linku i registrimit dhe në momentin që ju keni bërë registrimin, ku shkojnë këto të dhëna? Atëherë, shumë shumë e fjeshtë, procedura është kjo, ti mjafton ju besoj keni ndjekur të gjithë këtë rrugë, sepse jeni registruar që jeni për pjesë e vendit. Atëherë, po vendos një user test, mi afton thjeshtë për qështje testi, pra ju jeni loguar me këtë në këtë form, jeni regjistruar më falni. Form number, po e vendosim këshu, 26 dhe female. Atëherë, sa po ju bëni submit, që farë ndodhë? që këtu të kryojt një participant të ri, që do të thotë në CRM, kryohet një rekord i ri me të dhëna tuaja, pra këtu shkojnë të dhëna tuaja, si shkuan të dhëna tuaja këtu është pyetja, atër të dhëna tuaja shkuan në këtë mënyrë. Në përmjet flot, që ne kemi kryuar, në gjdo step, uh, meret normalisht do meren këto të dhëna dhe më pas do përpunojnë në mënyrë të tjilë që gjdo, uh, gjdo person që registrohet, çdo person që regjistrohet i merret të dhënat dhe këto dhëna të krijojnë këtë participantin e ri. Atëherë me stepe, nëse do të ndjekim në mënyrë të detajuar është kjo. Ky është flow, pra cloud flow i krijuar në të cilin ë të jep mundësi që të vendosësh po themi stepe të ndryshme. Përpara se ta krijosh, ne përpara se ta krijojmë, normalisht do vendosim siç e tham, komponenti kryesor është triggeri. Pra çfarë triggeron këtë ose çfarë bën këtë flow, të funksionoj, të më falni, të trigerohet ose të filloj procesimin. Këto flow që të filloj procesimin e ka bërë pikërisht pra triggeri në këtë rast është pikërisht regjistrimi juaj, kur një resht është shtuar, ose kur një form është bërë submit, po themi, jo një resht është shtuar, kur një resht, kur një form është bërë submit, atëherë kjo në mënyrë automatike aktivizon flow. Në qovë se shikoj mënyrën kur është startuar flow, unë sa po bërë registrimin, në momentin që unë kam bërë registrimin, këtu më del mund të shikoj uh, detajet në lidhje me flow. -në. Dhe këtu më del që flow i më është ekzekutuar për para një minuti, kur unë sa po bërë registrimin, dhe uh, ka është ka shkuar pra në sukses, që do të të është ekzekutuar me sukses pa patur as një lojë Atëherë, nëse shojmë komponentët si që thash, uh, triggeri dhe action-at, ku këtu përfshihen do me thënë të gjitha stepet, fillimisht, si që thash triggeri është kur një përgjigje është bërë submit, duke marrë këtu ID në formës si parametër, si që kaloni u variablave, po themi si që kaloni parametra, parametrave, funksionit parametra, të njëjtë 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 kalon dhe në float, pra ka nevoj për një parametër. Në këtë rrasë është forma, do marrim detajet pra e responsit, që na vjen pra nga forma, nga përgjigja e formës, Më pas, qëfar do marim, do marim eventin, në këtë rast eventi jonë, sepse na intereson ku do registrojt këj person, këj person do registrojt në një event të caktuar, i cili ishte api në dhej, si që registruat ju, atër do marim të dhënat e eventit, si që shikoni këtu list events, është një komponent të mëtën list events, na jep mundësin që ne të marim të dhënat nga një tabelë si që merë ju për shëmbull të dhënat nga databaza me, me antë kuerive qwerit, të ndryshme që mund të bëni, që merë tabelat me reshtat saktuara për varet se si i filtroni. Unë kam bërë filtrin që uh, kjo forma, do me thënë të marë eventet, ku kushti im është forma të jetë uh, e barabart me formën që unë uh, pra i kam kaluar si parametër këti cloud flow. Uh, dhe në këtë mënyrë jam e sigur që marrë vetëm ato shumë dua, pra marrë vetëm eventin që është api në dhej, sepse u mund të kem shumë eventin në të sërë më dhe nuk me interesojnë të tjerat. Pas i ka marrë eventin, normalisht do t'i marrim edhe uh, vlerën, do me thënë që nga vjen nga outputi, më pas do t'i marrim partecipantët, ku uh, si që thamë në momentin që është këjuar partecipanti, uh, ne do t'i marrim, Pra, kur kryot rekordi partecipantës, në qëpëse e shikojmë këtu njërë nga partecipantët, ose më sakta të shu unë kryova, i fundit fare, user test, pra si që shikoni është kryuar këj partecipantë i rime dëna që unë futa, pas ju registrova, dhe këtu shikoni është eventi është kjo fusha këtu, e cila automatikisht është plotësuar duke përdorur eventin që ju jeni registruar, dhe në qoftë se unë bëj filtrimin për partecipantët, do marrë vetëm ato partecipantë ku eventit jetë kë. Uh, ok, këj është faktikisht për email, po, po, jemi në regull, po. Dhe uh, pasi ka marrë partecipantët, tani kthehemi, nëse ju kujtohet, që ne mund vendosim kushte, pra conditional logics, në qoftë se ne duham të shtojmë kushte të caktuara, pra sepse ne në këtë ras në qoftë se kemi marrë një partecipantë, Uh, në qëfë marim një partecipant në konsiderat, duhet kemi parasysh që këj partecipanti, për shëmbull, mund të mos eksistoj. Pra, qëfar duhet bërë? Duhet të handling të gjë, pra duhet të gjithmon, diçka duhet bërë handle në qëfë se është mund tjetë eksistu se ose jo, sepse mund të nashkoj në error, për shëmbull. Ju e keni parbeso, në qëfë një vlerë, për shëmbull, vjen nalë, duhet bërë handle, qëfë kjo është nalë, për shumë, mos e ekzekuto pjesën e kodit, sepse nuk në intereson, thjesht bëj për shembull skip ose nxirr një mesazh errori, po themi rastin konkret. Atëherë këtu çfarë ndodh? Ndodh që nëse ky participanti pra nuk ekziston, çfarë bëhet? Pra bëhet një logjikë e tillë që nëse nuk është krijuar ky participanti, do ta shtosh të participantin. Më pas, nuk e din në qofë se ju ka ardhur një imajsh për t'i bërë, do më thë një QR për t'a skanuar. Se din në ju ka ardhur. Gjithsesi, ë uh, më pas krijohet pra një user, uh, krijohet një user i ri dhe më hapi i fundit është që uh, s'dua që të zgjatë më shumë sepse nuk dua që ta kaloj limitin e kohës. Hapi i fundit është në mënyrë të automatizuar, sapo është krijuar ky participant, do t'ju dërgohet një email automatikisht që uh, ju keni bërë regjistrimin për këtë eventin e caktuar dhe brenda emailit unë siç e shikoni kam vendosur variabla të caktuara që më plotsohen pra në mënyrë automatike. Për çdo person, kjo vlera e emrit do jetë e ndryshme sepse është një variabel që gjeneron të dhënat në mënyrë automatike. Pra ruan emrin e emri gjithë secilit për ju. Po themi, uh, pra është outputi që vjen nga hapet uh, nga stepet e mëparshme. Uh, ky është pra flow U përpoja që ta shpjegoj sa më shkurt, por që normalisht ka shumë detaje, gjithmonë për ti për ta bërë safe uh, flow-un, klikojmë në butonin save për të parë nëse ka probleme në gjatë uh, po themi gjatë stepeve që kemi shtuar ose ndonjë error, uh, klikojmë tek flow checker dhe këtu gjithmonë do na dalin warnings nëse kemi diçka që duhet ta ta shikojmë dhe erroret në qofë se ka ndonjë logjikë që nuk përputhet, pra ndonjë step që duhet parë dhe një herë. Për ta testuar, kemi dy mënyra, kemi mënyrën manuale dhe mënyrën automatike. Këtë manualisht do thot që ti do thënë, do të ekzekutosh këtë flow në momentin që je duke klikuar një buton saktuar, pra sa po e klikove butonin, pra ta testosh manualisht, dhe në këtë mënyrë të triggerohet dhe flow, Ose në mënyrë automatike, thjesht selektona automatically dhe flow, uh, flow direkt do të filloj procesimin. Për të par detajet, thamë që e kishin, pra detajet e flow të isht, ishin pikërisht ishtë uh, këtu tech history, run history. Dhe kjo ishte paka shumë mënyra se si është kryuar një flow, si është ekzekutuar e pamë në shembulin real, se si qëfar uh, ndodhi në momentin që u ekzekutua flow. Uh, Atëherë, këto ishin paka shumë dhe, uh, ok, besoj që këto objektivat paka shumë i shpjegua, qëfar uh, në mbetet tani është që uh, labi do të uh, japim mundësi, do më thënë që të praktikojë një pak. Kemi një laborator, uh, i cili është i fundit për sot, nuk e disa do në dali koa për të për të zhvilluar, por, ja të ju të regoj. Atëra një moment. një moment. Më falni një moment. Oke, okay, deri këtu ku arritëm, a kemi ndonjë pyetje ose diçka që do donit në një përgjigje ose ndonjë gjë për një pyetje të caktuar që ju keni paqartësi, se ndoshta mund kaloni, ndoshta kalova shumë shpejt për arsye sepse kemi kohën pak limituar edhe doja që të futeshim edhe pak te pjesa e uh, praktikës, pra ushtrimit. Jemi shumë mirë? Ok, uroj që uroj që të jemi kuptuar të paktën se u përpoqja t'ju jap edhe shembullin praktik më në mënyrë që të mos ishin vetëm teori, pra të shikonim edhe diçka reale, po në momentin që ju e bëni diçka vetë është akoma më mirë. Ë uh, një moment sepse unë duhet marr edhe një përgjigje. Ok. Okay.